Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Alban. Mirëmëngjes. Si e? Mirë. Shëndever? Shëndever. Shëndever. Po të kesh akullore këtu dhe... E mos e shëndever thuaj, nuk ka mundësi. Mirëmëngjes Florence dashur. Mirëmëngjes Alban. Mirëmëngjesi ju dy sorrat që kemi këtu në studio. Laraska, ku di unë. Unë më vika më mbarë që them sorra, nuk e di pse. Po pse ti themi sorra Laraska? Po pse sorra është e bukur? Lërë, mos e... Gjithsesi. Më falni tani, edhe këtë ta them edhe e mbylla këtë muhabetin e sorrave, se jam kombinuar sot. Po pra, jam për je bërë ashtu, si sorrat. Si sorë, jam për si sorë. Do të gatuajmë, sigurisht. Do bëj një akullore, që ta fusim shpejt e shpejt në ngrirje. Mua mu duk pak e vështirë për të realizuar, po pastaj kur ti ma shpjegove, nuk mu duk as pak. Fare nuk është. Nuk është akulloja tipike që marrim në dyqan. Jo, sepse ajo ka një procedurë, ka makineri, ka një proces tjetër, atë të toftojes me akull, ka shumë. është shumë profesionale ajo. E kuptoj, por kjo si do jetë... është një akullore shtëpie që përbërësit janë shumë të mirë, që të gjithë ne i shijojmë dhe veçmas, i shijojmë dhe të bashkuara. Kjo quhet akullore shtëpie, sepse kemi marrë një jogurt, një kos të mirë filled, dhe kemi qumshin e kondisuar, kemi edhe panën. Thuaj se që ke shkruajtur një jogurt grek. Po, se kishin e merak të gjënë. Kosi grek, është pak tipike kjo pjesën e kosit, se ne kemi kos, sigurisht kosi është ndërkombëtarisht i njohur, jogurti, por kosi grek ka një specifik, është shumë kremoz dhe nuk ka të lëngun. Jo, edhe tani në këto privatet, s'ka rëndësi se kush, qëndron edhe ky kos. Absolut. Por ne jemi mësuar me atë të viteve 90 që mbeti, edhe vazhdojnë të thrasim kosi jogurt grek. Ka një terminologji të tillë që mund të përdoret, po e them kos. Po, siç është në supermarkete. E keni vënë re që Florenca rrit duke thënë po. Po. A e dini pse thot? Po. Që boll. E do të thonë përkthehet po është boll. Që të bëjmë akulloren pra, se më thejnë në 10 pa 5 do të mbyll, Florenca. Po, do të mbyll. Po, pra hajde. Kemi rregull, po jemi mirë sot. Po. Keldemi nuk la ka ngrënë minutazh. Jo, fare. Kështu që... Po, trëm nga fikat a i dje. Nëse, okej. Se nga e thëna në të bërë është një deti tërë, por nga në njerë... U trëm edhe nga pjesa që shkova të shimora programin tjetër, unë për nejse, kjo është të muhabet. Jo, këtë nuk e di këtë pjesën. Di atë që përjetova. Tani, unë e kam rrapur panën, që të përfitojmë nga koha, dhe tani do bëj bashkimin. Në fillim, do të hedh atë qumshin e kondensuar, qumshin panda që e quajmë. Po, që quhet jargon. Po, do të hedh tani këtu. Po. Unë thëmë të ndrojmë emrin të emisioni. Pse? Emisioni po. Pse? Po. E përdorim po në shumë. E po ti tash po, jam dakord me ty, se kur jam kundra e diti. Jo, thua direkt, jo Alban e ka direkt. Jo, Alban. E kam atë jon, kështu që do bëjmë këtë. Ndërkohë që ti bën përzierjen, unë jap përbërësit. Po, shumë. Të cilët ju nevojiten për të realizuar akulloren e shtëpisë. Për të realizuar këtë recet ju nevojitet, pra, kaq pak përbërës që shikoni në ekran. Një kuti me qumësh panda, ose qumësh i kondensuar, e kemi thënë panda se do e merr një vesh që të gjithë këtë pjesë. Si puna e jogurtit. Po. Një kuti pana e ëmbël 250 ml, 100 gram copa çokolate dhe një kos grek, ose kos po që tjetë kremoz, jo tjetë kos si lëshuar. Dhe kemi marrë dhe lule shtrydhen që janë opcionale. Opcionale për dekor më tepër. Çfarë ke nevojë të të ndihmojmë? Asnjë gjë, vura atë lugën ashtu. Unë kam shtuar dhe vaniljen, se më duket se nuk ishte në recet. Jo, nuk ishte në recet. Sepse ti japi aromë. Po prapë dhe kjo nuk është domosdoshmëri. Jo, po të duan ja hedhin, po të duan nuk ja hedhin. Tani do të shtoj kosin. Besoj anvisa që janë duhen në ndjekur gjatë procesit të hedhjes së kosit e pan dhe e kuptuan atë që thashë në fillim unë për punën e kremozitetit të kosit. Qiko, kjo kur citohet pastaj, a dhe si del, njëm, shumë njëm. S'ka shanse të dali e keqe. E keqe. Thjesht ta vendosim në një kënd të frigoriferit, që të ftohet mirë deri në fund. Qysh tani është kremoze, e fort, nuk është e lëshuar.
nuk ta duan më këto, shumë mirë. Por edhe unë një zhurmë bam Të bam. bësh zhurmë që keme ta. Tani të shikojnë në visa, Po. se si do ta hedh gjysmën, dhe ke gjysma që do na mbetet, do hedh çokoladat që të kemi si dy akullore, më kupton? Si Dy llojesh. dy llojesh. Okej, shumë mirë. Nuk është akulloria tipike që jeni mësuar, se shumë prej jush do thoni, akulloria është e ftohtë. Kjo e ftohtë është, do ftohet sigurisht. Por, ja, shëndet. Ti ke alergji, e sigur. Domethënë është vetëm njëri pe kameramanëve që gjithmonë të shtin. Jo, i bën alergji edhe ambienti. I bëjnë alergji gjërat e mira aty, po hajde se e di ju, në ushqimet e mira i bëjnë edhe alergji. kondicioneri, Alban. Prandaj nuk këshilloj ta mbaj në shtëpi të ndezur. Ja, e thashun këtë që i bëjnë alergji gjërat e mira. Po. Filluan nga alergjia të shtinë të tërë. I kapi alergjia të tërë duket. Të ndihmojmë në të një gjë. Ja, të hedhëm këtë gjysmën tjetër. Edhe shikoj, bëra unë këtë tani Alban, gjysmën me çokoladë, demek që mbase ndonjë nuk i do. A ka ndonjë që si do copat e çokoladës? Vesh kush është alergjik. E çokoladës? Çokolada. Me që folëm për alergjit, vesh kush është alergjik, besoj. Po, patjetër. I duan. Kjo është gati Alban. Ato do të na përdoren kur të bëjmë 2 kupa, këto. Megjithëse ca do t'ja hedh kësaj të bardhët. Po jemi t'ja hedhim. T'ja hedhim. Drasën kërkoj. Po sikur... Ja. Sikur kemi pasur 2 do të thuash. Po, pra. Po pra ne shikoj që s'është edhe unë. Kam ditë që e kërkoj. Oh? Po nuk jam duke folur tani që humbin gjërat. Do jeti ku, do jeti ku. Po do jeti ku, prandaj po them. Ku ta gjejmë. Del vet ajo, del. Nuk ka gjej, del, thot, jam këtu. Akullora e shtëpisë është kjo që jemi duke realizuar si recetë të parë për ditën e sotme. Më jepni edhe një herë grafikën, ju lutem, t'ju shpjegoj sepse kjo është një proces shumë i shpejt. Aq i shpejt sa do habiteni dhe u habitët, besoj kur e pat. Duhet një kuti me qumësht panda, duhet një kuti pana e ëmbël 250 ml, 100 gram copa çokolat dhe një kos grek, ose kos kremos, se nuk më pëlqen ti them kështu kos grek. Po pra? Se s'është vetëm i grekëve, është i gjithëve. Po gjithsesi, një kos po që t'jetë kremoz, duhet t'jetë shumë kremoz. Tani, si që pat, procesin e parë që Florenca bëri është rraja e panës, deri në stadin ku ajo forcohet pra bëhet kremoze, fryet e tjere. Pastaj, shtoj qumshtin e kondensuar dhe i bashkoj prap bashk, i rrahu bashk. Mos harroni që Florenca shtoj 2 elementë të cilët nuk i keni në recet, që janë opsionale, si pas dëshirës tuaj, në recet në ekran pra kishit bazën, pastaj shtoj sa mund të bëni sa të doni, në bazë të shijeve. Futi vaniljen dhe po fut lule shtrydhe tani. Që të 2 prej tyre produkteve që unë ju përmenda, mund të mos i përdorni fare, nuk ka asnjë gjë. Po të doni mund ta bëni edhe çokoladën mund ta eliminoni. Tani ti vendoset ndërkohë që unë po dal këtej. Po. Që edhe mos të pengoj. Pra po thoja që edhe çokoladën mund ta eliminoni. Dhe duke eliminuar çokoladën bëni një akullore komplet të bardhë. Është gjithçka në çështje të shijeve tuaja. Mjafton që ju të keni dëshirë për të gatuar bashkë me ne. Nuk ishte as pak e vështirë se hodha qumshtin e kondensuar. Pasi hodha qumshtin e kondensuar, çfarë bëre? Panën, hodha përpara panën. Jo, e thashtë, pana, e rrahe panën. Qumshtin e kondensuar, pastaj hodha jogurtin, vaniljen dhe asnjë gjë. Dhe i rrahe. Dhe i rrahe të gjitha bashkë, do me thënë rahat parën panën, pastaj hodha qumshin e kondensuar, i raha bashkë mirë që u lidhen, pastaj hodha kosin, i raha përsëri, kaq. T'ju themi sekret bockël. Mirë është për shembull, për të ndihmuar veten e për të ndihmuar edhe shijen edhe për të ndihmuar edhe frigoriferin, pse jo, që këto produkte, qoftë kosin, qoftë panën, qoftë qumshtin e kondensuar, të kishit lënë në ngrirje pak. Në ngrirje besoj do të vështirë për të punuar, por 24 orë në ftohje, që do të thotë i bleni në darkë. I fusni në frigorifer. Të nesërmen i bëni sa ato janë ftohura, shumë dhe i ndihmojnë për të qenë në formën akullore, kremoze, që ne do të e thash atë, sepse akulli, kosin nuk e ngrin totalisht ta bëj blok. Ja kam hallin, kosin po qumshtin e kondensuar. Ato do ngrinin dhe më shpejt, tani, nëse kosit ishte në ngrirje.
E kuptoj, po qumshi kondensuar për shembull nuk ngrihet. Jo, qumshi jo. Ndërkohë, ka një metodë tjetër, më lejoni ta them, po kjo është pak më profesionale, që nuk besoj që mund ta bëni ju në shtëpi, ama unë po e them që ta keni parasysh, që është nitrogeni i lëngshëm. Në kuzhinat në për restorante përdoret, nuk është as pak i dëmshëm, është ushqimor, është fiks për këtë punë, pra i bërë për këtë punë dhe asaj masës i hedh nitrogen. Dhe ajo ngrin me njëherë, se nitrogeni këtë efekt ka efekt që të ngri shpejt. Ngrin me njëherë dhe her pas here kur shkojmë në për restorante në sillin akulloren e bërë në kushtet e shtëpisë, hedh pak nitrogen dhe ajo është akullore mirëfill, se s'kan kohë ta lënë në frigorifer, se s'presun se këtë janë. Kosi që thash unë, po të rinte në ngrirje, se po bëjmë jo s'ka gjë. Teori kuzhine janë këto. Nuk ka problem. Do ta kalonim aty në mikser Alban. Më dëgjon, do ta kalonin në mikser ose në bullet kosin dhe pastaj do ta hidhim tek pana. E kuptoj. Dhe është ajo shija akullores që ka atë ftohtësinë që nga ndonjëherë na duket më duket se e pas kanë bërë me ujë. E vërtet, po. E vërtet. Shiko, çfarë do të bëjmë tjetër? Tani? Jo, pastaj. Po ta themi përpara se do shkojmë tek do të bëjmë qoftet e peshkut, Alban, kam zgjedhur të marr peshk merlut, se ai është më i miri për të bërë, sepse më i miri, jo vetëm për shijen, po më i kollajti për ta pastruar se s'ka hala. E kuptoj. Kështu që mund t'i bënim dhe me peshk ton, mund t'i bënim dhe me këto peshqit e tjerë që janë tul. Edhe i kam bërë njerë me peshkun e kuq, si quhet ai peshku kuq se harrova. Barbuni, more, me barbun, me barbun dhe janë bërë speciale. Ok. Shiko, ne do të shohim tani ofertën e Top Shopit. Po, ok. Ndërkohë që shohim ofertën e Top Shopit, ne do të bëjmë gati të gjithë përbërësit këtu që i kemi, edhe normalisht që... Edhe patatet kanë zjerë që të bëjmë puren pastaj. Kështu që, ndjekit Top Shopin, dhe kur të rikthehemi do gatuajmë sërisht. Po.